50 banatoria do të jepen me rimbursim për pacientët që vuajnë nga patologji të ndryshme. Ato i shtohen listës me më shumë se 1000 medikamente, me vendimin që ka kaluar qeveria në mbledhjen e kësaj jave. Në listën aktuale të banave të rimbursueshme kemi 1191 medikamente. Ndërkohë që me vendimin e sotëm të Këshillit të Ministrave, kësaj liste i shtohen edhe 50 medikamente të reja. Janë barna të cilat mbështesin akoma më shumë të gjithë diagnozat dhe patologjitë e smundjeve onkologjike, të smundjeve diabetike, kardiovaskulare dhe të njësër patologjisht të tjera. Pashtu, Këshilli i Ministrave miratoi dhe vendimin për rimbursimin e fishave të diabetit për invalidët e punës dhe personat me aftësi të kufizuar. Janë 2000 invalid pune të cilët vuajnë nga smundja e diabetit dhe afro 1500 persona me aftësi të kufizuar të cilët do të përfitojnë falas fishat e diabetit. Banat me rimbursim merren pasi miku vlerëson gjendjen shëndetësore të pacientit dhe me kodin që ai lëshon ato merren në farmaci të tregut të lirë ose në farmacitë spitalore sipas udhëzimeve.